Ka disa vite, ndoshta janë 2 dekada që kom pas një luftë me veten time. Ti hyj shkrimet të këtyre kujtimeve apo jo. Sepse nuk kisha fort sigurinë vetvetes se a do t'ja dal apo jo. Po ajo që më nxiste dhe më luftonte ishte kjo. Ti je vetmi që ke pas fatin ato ditë të jesh me ta dhe të bisedoni pikërisht për ato ndryshime të mëdha. Prandaj e ke një borxh moral që të tregosh se çfarë keni biseduar, si kanë ndodhur ato vendime publike që janë marrë, si janë përgatitur ato, çfarë është debatuar. Asnjëherë askund në libër nuk e kam mohuar pikpamjen tonë ideologjike, po ajo qëndron në sfond. A kjo kishte përgatit për të na qenë te familja e Sajt Krasniqit atë se për të strehuar, dhe ne duke ndëgjulojmet, o dhalami se kanë hy 2 armeq të ish Jugosllavisë atëherë, ata thëshin Jugosllavisë nga diaspora. Dhe Shabani tash pak më duket të lodhë, po atëherë ka qenë shumë më e gjallë, atja nisi me qesh, ne hap mbrapa janë. Që e kishte përgatit këtë rinj veç me ardhme në marrë, tha nëse ju kanë përcjell, të nuk të t'ju gjejnë. Dhe pastaj bisedat kanë qenë kryesisht me Fadil Vatën dhe Afrim Zhitin. Këta konceptin tim, aqësoj kom njoftu në atyre 2 muaj që një natë me njëri, një natë me tjetrin jemi takuar sepse vinin të organizoheshin, të sinkronizoheshin me përqështjet organizative për të rivendos lidhet, sepse ishin duke përgatit mbledhjen konsoliduese të radhëve dhe krahas asaj që kryenin punët e ditës, vinin të merrin udhëzime si të vazhdonin në Turqi. Unë ato biseda nuk kam marrë pjesë, ishin rregullat e konspiracionit ato që nuk duhej të isha. Edhe unë delja gjëja për qetë, bëja roje dhe presja desot mbaronin bisedat për çështjet organizative. Kur vinin pastaj fillonin debatin deri në orët e mëngjesit. Me vente shumë keq dhe shpesh u thasha, po më dhimbë se një jo se keni me dalë teren, keni punë, po lodhemi, a do të mund të qëndrani. Por ishte pa mundur për të ndalë ato, sepse ne nuk ishim këshilltarë, që shka sot politikanët ose pushtettarët, nuk ishim media që të na ndihmojnë, na furnizojnë me dhona, ishte vetëm ne një gjysmë lojë me një rresht mjafton të lexonim për të nxjerrë në mënyrë deduktive ato qëndrime, çfarë përgatitje dhe çfarë duhet të bënim. Sot jemi mbledhur që ta promovojmë një libër shumë të veçantë për një personalitet shumë të veçantë dhe të madh të Kosovës, sikur se ishte Fadil Vata. Me emrin e Fadil Vatës, por edhe të gjeneratës e tij, të Afrim Zhitis dhe të gjeneratës e tij, lidhet padyshim fundi dhe fillimi një historie. Lidhet fundi i pushtimit i shpërbërjes jugoslave, por edhe fillimi i lirisë dhe i pavarësisë së Kosovës. Fadil Vata ka qenë ndër ideologët, vizionarët, veprimtarët dhe adhëtarët më të mëdhenj që i ka pas Kosova dhe kombi shqiptar. Ideali i tij politik, besimi i tij politik, përgatitja e tij intelektuale, guximi dhe vendosmëria e bën shembull të frymëzimit Fadilin, jo vetëm për gjeneratën e tij, po jam i bindur edhe për gjeneratat që do jetojnë çdo herë në Kosovë dhe kudo që jetojnë shqiptarët. Unë dua ta përgëzoj autorin e librit, Hadin Abazin, për një libër të shkëlqyeshëm që ka shkruar dhe një formë moderne e shkrimit të librit, ku autori është në bashkëbisedim me ideologun e madh Fadil Vatën. Si tillë, libri është një prej formave më perëndimore të paraqitjes së ideve politike, të diskursit politik, të idealit politik të një kohe të caktuar. Bashkëbisedimi është një bashkëbisedim që ndodh në një kohë shumë të shkurtë kohore, por në një kohë shumë të një kthesë të madhe të vitit 1989, kur rendi ndërkombëtar shpërbëhet për 2 javë. Dhe na po jetojmë në një kohë kur rendi ndërkombëtar ka filluar të shpërbëhet
që 4-5 vjet, po ende nuk ka lind një rend i ri ndërkombëtar për të zëvendësuar rendin e vjetër. Dhe kanë herë rendin ndërkombëtar shpërbëhen për 2 javë, kanë herë merr 5 vjet, 10 vjet derisa të krijohet një rend i ri. Dhe përmes këtij librit ju e shihni se si Fadili ka qenë një udhëheqës i madh, një lider lartpamës dhe vizionar, dikush që ka pas ideal të madh, po dikush i cili ka pas edhe ide politike, se ideali i madh politik pa ide politike është sigur se të jetë një zinxhir pa hallkat e tij. Dhe njëri prej filozofëve më interesant politik të Kosovës në atë kohë edhe sot e kësaj dite. Përmes librit, në mënyrë brillante, ne shohmi ndërgjegjen e Fadilit, po dhe vetdijen e Fadilit, se për ata që janë politik, me rëndësi janë shumë programe të partive politike, të organizata politike, të libra që i lexojnë, po shumë me rëndësi se çfarë ndërgjegje dikush ndjek, çfarë vetdije individuale dikush ndjek. Dhe këtu Fadili shkelçen në mënyrë të veçantë. Unë kam ndërmend që ti lexoj një 5 citate nga libri, kështu bëhet diskutimi i librave në perëndim, që juve t'i jap një ide se çfarë punës shkëlqyeshme ka bërë Lumi dhe se sa i rëndësishëm është libri. Citati i parë që do të lexoj më shumë me përshkruar një citat të asaj kohë se si e ka pa Fadili, ku ka qenë ai në janarin shkurtin e të nëndës. Dhe po e citoj. Tjetra që është e rëndësishme ka të bëjë me paralajmërimin e hapur të regjimit shovenist të Beogradit për suprimimin e autonomisë. I kanë heqë maskat, po e thonë troç. Mbase sepse tash janë forcuar dhe po ndjejnë veten të fuqishëm sa të bëjnë veprime kundër kushtetutës së vitit 1974, e cila është ende në fuqi, e që realisht prek themelin e rendit federativ. Heqja e autonomisë është një ndërmarrje e pastër antishqiptare. Me një gur po goditën 2 zoç. Edhe po e rikolonizon Kosovën me mënyrën e robërisë klasike, edhe po minon rregullimin federativ kundrejt republikave të tjera. Duke e lexuar bashkëbisedimin gjithsesi të veprën bisedë me Fadilin të autorit Hajden Abazi, krijova përshtypjen sikurse edhe unë ndodhem në atë shtëpinë e vogël buz qytetës Obiliqit, në shtëpinë e veprimtarit Sadik Makulli, e Sevdije Makulli, që është motra e veprimtarëve të mirënjohur Sait Krasniqi e Arven Krasniqi, cilën po shoh që kemi këtu. Dhe më krijua përshtypja sikur edhe në ndodhem aty. Besoj që kur ta lexojnë bashkëveprimtarët edhe ata do ta kenë një ndjesi të tillë. Sot nuk po promovojmë thjesht një libër. Sot po rikthejmë kujtesën tonë të një pjesë të rëndësishme të historisë së lëvizjes kombëtare. Një histori që u shkrua me sakrifica, me burgje, me organizime në fshehtësi, me përpjekje, vendosmëri, por edhe me besim të palëkundur se populli shqiptar duhet të jetojë i lirë në vendin e vet. Libri Bisedë me Fadil Vatën i autorit Hajden Abazi është më tepër se një rrëfim kujtimesh. Ai është një dokument historik, një dëshmi autentike dhe një pasqyrë e rrallë e botës intelektuale, politike dhe njerëzore të njërit prej ideologëve dhe organizatorëve të shuar të lëvizjes popullore të Kosovës, herojt e kombit Fadil Vata. Vlera e kësaj vepre buron nga fakti se autori Hajden Abazi nuk e shkruan atë mbi bazën e dëgjimeve apo interpretimeve të ndryshme. Ai e shkruan këtë vepër si bashkëveprimtar dhe dëshmitar autentik.